Mirëmbritja do të vijë shoqëria kulturore artistike Johana Ramadani nga Smira e Vitijes. Do të vijë me vallë burimore nga Treva e Karadakut, vallja Delia Gushit, pastaj vallja Dinkës, këngën me tri fjalë këndojnë motrat Ismaili, një nuse presin tri kala, këndojnë dueti Haziri Ismaili, këngën Moj Kosova ime këndon Muzafer Recepi dhe mbyllin konkurimin me vallën e Preshevës. Në Nunheti, udhëheqjen artistike te Mohamed Maliqi. Presim vitin!
Yeah.